që na kanë treguar qysh prej ditës së parë e kanë theksuar kur unë vajta në Budapest vullnetin për të ndihmuar për cjelljen e dijeve që Hungaria ka përftuar gjatë procesit të vetë, të afrimit dhe më pas të antarësimit në Bashkimin Evropian. Kësaj jam shumë mirënjohës, miku im i dashur Peter, edhe për këtë angazhim të fundit të Akademisë suaj të shkëlqyer të Ministrisë Jashtme për t'u vënë në shërbim të rritjes të aftësive e nivelit të kapaciteteve tona negociuese. Nuk dua të marrë më shumë kohë. Më lini ta përmbyll duke shprehur bindjen se çdo sukses që Shqipëria arrin në procesin e integrimit në BE duhet të shihet po kështu si një hap tjetër përpara për të gjithë rajonin. Edhe një herë, më shumë se kur, BE-ja ka nevojë për Ballkanin Perëndimor, po ajse Ballkani Perëndimor ka nevojë për BE-n. Duke treguar rrugën drejt BE-s, duke qëndruar fort vlerave parimeve të ti është një shprehje mjaft e gjallë e këtij angazhimi. Dhe vendet tona mund të kenë mjaft dallime dhe të jenë faza të ndryshme të procesit, por një gjë është e njëjtë kudo. Dëshira për të qenë pjesë e këtij bashkimi, që është projekti më i suksesshëm i paqes dhe zhvillimit që ka krijuar njerëzimi. Për Shqipërinë nuk ka tjetër të ardhme, nuk ka vend tjetër e nuk ka rrugë tjetër poshtë së ardhmes son në BE, vendit ton brenda BE-s dhe rrugës së BE-s. Faleminderit. Faleminderit shumë, Kryeministër, Komisioner Várhelyi.